Gjatë vitit 2022 ka progres në disa fusha dhe ka sfida në disa fusha të tjera. Fillimisht duhet të theksojmë faktin se miratimi i akteve në ligjore, që është njëra pej detyrave kryesore të Këshillit Gjyqësor të Kosovës, ka shënuar një progres gjatë vitit 2022 në raport me vitet paraprake. Mirë, po përkundër këtij progresi, Këshilli Gjyqësor i Kosovës nuk ka arritur që të miratoj gjitha rregulloret që e ka obligim dhe ato të përcaktuara në planin e punës. Aspekt pozitiv është fakti se gjatë vitit 2022 Këshilli Gjyqësor i Kosovës e ka përfshirë në mënyrë adekuate publiku në vendimarje dhe për këtë arsye edhe ka miratuar edhe një rregullore për konsultime publike. Një rregullore e tillë kishte qenë rekomandimi vazhdueshëm i Institutit të Kosovës për drejtësi që të miratojë dhe tani më kjo rregullore ka hyrë në fuqi. Aspekt problematik që ndoshta mund ta përmendim në kuptim të sistemit gjyqësor është aspekti barazisë gjinore nga gjithë sistemi. Në gjithë sistemin gjyqësor, gratë janë të përfaqësuara me rreth 35%, derisa në Këshillin Gjyqësor të Kosovës me rreth 36%. Mirë po, kjo as përfaqësimi i grave në sistemin gjyqësor nuk është reflektuar edhe me përqindjen e grave në pozita udhëhecë të gjykatave. Kjo pasi nga 10 gjykatat në vend, duke përfshirë gjykatat themelore, komerciale, gjykatën apelit dhe gjykatën supreme, vetëm 2 gjykata udhëheqin nga gratë dhe që i bie se ka një përfaqësim rreth 20% nga gratë. Kërkohet një bashkëpunëtor profesional për prokuror, duke qenë se tani më janë dikurat 183 prokuror dhe vetëm 141 bashkëpunëtor profesional, shohim se kemi mungesë të këtyre bashkëpunëtorëve profesional dhe në këtë aspekt nuk arrijet edhe kryerja e punëve apo e përgjegjësive që rrjedhin nga ky ligj. Në sfida tjera të KPK-s, hasim edhe lidhur me ligjen, i hasim edhe sa i përket rritjes së numrit të prokurorëve në prokurinë e apelit, në anën tjetër rritjen e numrit të mbrojtësve të viktimave dhe domosdoshmërim për rritjen e numrit të prokurorëve për departamentin për krimet luftës. Përfaqësimi barabar gjinor është i rregulluar si me kushtetutën ashtu edhe me ligje të veçanta si ligjin për barazi gjinore. Kjo nuk parashihet me rastin e Këshillit Prokurial Kosovës, ku shohim se njëmëtet për tyre vetëm 3 janë gra. Dhe kjo sfide ma dhe parashit edhe vetë në pozitat udhëhecëse, sepse në këto pozitat udhëhecëse vetëm, duke qenë se 90% të tyre janë bura, vetëm 10% e tjera janë gra.